Amaneti i imitat Frashrit për të prej una 10 në vend. 69 vite nga ndarja nga jeta sot e shtratetim bërritën nga New Yorku në Rinas, për edhe 2 orë dashamirës të kësaj figure historian dhe politikan, i bën derime arkëmortit të veshur me flamurin ton kombëtar në Akademinë e Shkencave. Historianët që kanë studiuar figurën e imitat Frashrit e konsiderojnë këtë veprim të ngadalt, por me gjitha të, një gest me vend. Mitati jetoj vitet e fundit, mitatit, jetoj një dram të madhe. Do thosha që filloi lëvizja komuniste në Shqipëri, u fut dhe Kominterni me format e organizimit të saj, u kriju Partia Komuniste në Shqipëri, edhe i bën thirrje Mitat Frashrit. Mitat Frashrit kishte një problem të madh. Krahas problemit të luftës kundër fashizmit, që Mitat Frashrit edhe në kujtimet e Enver Hoxhës, drejt për drejt i thotë që ju jeni bolshevik, edhe ai ishte kundër bolshevizmit. Ndërsa historiani Ana Lalaj konsideron periudhën më tragjike për Frashrin, momentin që ai vendos të largohet nga Shqipëria. Ai, patrioti përjetshëm, u largua nga Shqipëria që e donte ai shumë, që për të cilën dha një kontribut të jashtëzakonshëm, u largua nga Shqipëria në mënyrë tragjike. Dhe ajo që unë kam lexuar për të ishte që në Shkodër, në qytetin e fundit që ai la, si thua, u largua nga Shqipëria, ai ishte i traumatizuar, traumatizuar shpirtërisht, traumatizuar mendërisht dhe filloi të fliste me vete. Mitat Frashëri, i cili ka mbajtur emrin e penës Lumo Skëndo, është ndar nga jeta 69 vite më parë në New York. Aso kohë ishte duke punuar që të organizonte Komitetin e Lirë Shqiptar në Amerikë. Ka qenë një nga firmëtarët e pavarësisë në vitin 1912, ka qenë gjithashtu themelues dhe kryetar i organizatës Balli Kombëtar gjatë luftës së dytë botërore, por ai ka dhënë edhe një kontribut të madh në ABC-n shqipe duke qenë kryetari i Komisionit të Alfabetit në 1908-ën. Deri më tani janë botuar 3 vëllime të veprës së tij, ndërsa pritet që të botohen dhe 4 vëllime të tjera. Heshtrat e Mitat Frashrit nga sot do të qetësohen tek varrezat monumentale të vëllezërve Frashëri.